Do të flasim tani për një temë shumë të rëndësishme, për një projekt i cili ka zgjedhur që të studiojë, të humbtojë një çështje shumë të ndjeshme në shoqërinë tonë, se sa viktimat e dhunës seksuale janë të përfshira në tekstet shkollore në vendin tonë. Për këtë është menduar organizata joqeveritare Medika në Gjakov, dhe sigurisht ne këtu të ftuar kemi Vesa Kryezdhiun, e cila është nga kjo organizatë. Mirëmëngjesit dhe mirë se keni ardhë. Po kështu kemi edhe ekspertën e cila është marrë me këtë hulumtim dhe studim, zonjën Salije Osmankaq. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhë. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Bashkë me neve kemi edhe sociologun Jeton Brajshori, i cili do të na flasë për aspektin sociologjik të përfshirjes apo të mos përfshirjes viktimave të dhunës seksuale në tekstet shkollore. Atëherë po fillojmë me ideatorët e këtij projekti, do të fillojmë me Vesën, e cila do të na japë më shumë hollësi se si erdhi deri te ky projekt dhe çfarë kanë zbuluar, cilat janë gjetjet e juaja gjatë hulumtimit. Atëherë Medika Gjakova është një organizatë e cila që nga pas lufta mirët me një kategori shumë të ndjeshme të shoqërisë tonë, se janë gratë dhe burrat, cilët kanë përjetuar dhunë seksuale gjatë luftës. Ne aktualisht funksionojmë përmes katër sektorëve të cilët ofrojmë edhe shërbime, ju ofrojmë shërbime klientëve tanë, duke filluar nga sektori psikosocial i cili i trajton klientët tanë, duke vazhduar mandej me sektorin ginekologjik i cili në ofrimin e shërbimeve i mundson klientëve tonë që të kenë shërbime bazike ginekologjike dhe kemi duke vazhduar më pastaj edhe me sektorin juridik ku këto klientë udhëzohen që të marrin të luftojnë për të drejtat e tyre siç është reparacioni dhe është sektori ekonomik në cilën ne për synime kemi fuqizimin dhe pavarësimin e këtyre grave. Aktualisht ne jemi duke e implementu një nga projektet më të mëdhaja që ka Medika Gjakova, që është përfërcimi i amplifikimi ose përfërcimi i zërave të grave, cilat janë të prekura nga lufta, seksuale në Kosovë. Dhe në kuadrë të këti projekti ne implementojmë shumë aktivitete. Një nga aktivitetet ka qenë edhe hulumtimi i teksteve shkollore, cilën e kemi bërë në bashkëpunim me zënjën Salije. Përgjatë një viti është bërë një hulumtim i teksteve shkollore, në cilat fokusimi i madh ka qenë të klientët shoqërore dhe të klasave të 11 dhe 12, dhe pas një hulumtimi të bërë nga Salija, ne kemi arritur në përfundimin që në asnjë kapitull, në asnjë njësi mësimore të lëndëve shoqërore, për shkak që fokusimi i madh ka qenë tek këto lëndë, për shkak që trajtohet më lehtë në këto lëndë, dhe është përfshirë domethënë psikologjia, historia, e cilat na ndërlidhen me këtë temë, nuk përmendet askund dhuna seksuale. Kjo na bën me dije, ne kemi arritur në një përfundim, ndoshta për detajet e hulumtimit mundet me na shpjegu më mirë Salija, por ne kemi arritur me një përfundim që kanë kaluar gjenerata të tëra, të cilat nuk janë të njoftuara me këtë temë, duke përfshirë gjenerata që nga pas lufta, të cilët nuk i dinë pasojat e saqme të cilat ne i buajmë dhe përballemi çdo ditë me këto pasoja. Sigurisht, zonja Salije do na jep pak më shumë hollësi për lëndët që i ka hulumtuar dhe për gjetjet e saj. Si që tha edhe e përmendi dhe Vesa, dhe thotë janë hulumtu lëndët sociale të shkollave të mesme, të mëndën gjimnazeve, të klasat e 11 dhe 12, kur ne mendonim se do të duhet kishtë spaku informacion bazik në lidhje me të vërtetën rreth dhunës seksuale, me këtë të anë të vërtet të luftës, si dhe me pasoja dhe traumat me cilat balafaquhen viktimat, ose të mbjetuarit të dhunës seksuale, sepse aty nuk ka vetëm gra, po ka dhe burra, ka dhe fëmi, vajza dhe djem, të cilet do të thot janë përdorur si armë luftë, dhe kjo është qëllimi që ne të përgadisim në zënësit për të njohur këto anë të vërtet të luftës dhe për të pranuar të mbijetuarit e dhunës si antar të barabartë të shoqërisë, pa i paragjykuar, pa i stigmatizuar, sepse edhe 23 vite pas luftës këta të mbijetuar vazhdojnë të ndihen keqë, vazhdojnë të ndihen të tërpruar, vazhdojnë të rinë të mbyllur duke mos, duke e privuar edhe vetë vetën nga të drejtat për liri, të drejtat për punë, cilat edhe u takojnë, sepse ata ndihen në faj
ndonë se janë persona cilët nuk kanë bërë asnjë faj. Të persona të tillë do të mund të kishim qenë secili prej nesh gjatë luftës, do thotë. Por çfarë ndodh në këto libra? Nga hulumtimi kemi gjetur se nuk ka asnjë të dhënë të vetme në lidhje me dhunën seksuale të ndodhur gjatë luftës. Kemi hulumtuar librat e historisë, sociologjisë, edukatës qytetare dhe psikologjisë të viteve të 19 dhe 20 do të thotë arsimit të mesëm të lartë. Pra, qëllimi i gjithë projektit që e ka projektuar dhe hartuar dhe organizuar me Dika së bashku me mua është që ne të përgadisim të rinjë tonë për të pranuar të vërtit të luftës dhe për të ndihmuar të mbijetuarit që të vazhdojnë jetën, në të bëjnë një jetë normale. Zotri Breshori, si do të ndikonte në të viktimat të dhunës seksuale një sensibilizimi tillë nëse fati i tyre, historia i tyre do të përfshihej edhe në tekstet shkollore? Realisht, viktimat e dhunës seksuale të cilat kanë qenë gjatë luftës jenë ndoshta kategoria me aron të cilin kemi mujtë me përjetune. Fatkeqësisht në këtë drejtim është bërë shumë pak nga shoqëria. Për arsye se nuk kemi dashur, ndoshta dikush me qëllim, ndoshta dikush nga mosdija, që të sensibilizojmë opinionin se sa kanë vuajtur këto gra, këto vajza gjatë këtyre 20 viteve. Normalisht që në shoqërinë tonë jemi kogja paragjikus dhe këta persona jenë paragjiku dhe paragjikohen edhe sot në mënyrat të ndryshme. Mirë po këto mendime negative sa i përket këtyre duhet që t'ju vi funi dhe është detyr e jona si shoqëri, unë i përgëzoj kolegët që kanë bo një punë shkëllqyshme dhe edhe ne si shoqëri, edhe ne si prind të fëmijëve duhet që të dhajmë kontributin tonë, që të bëjmë sensibilizim, që t'i pranojmë sa më mirë këto në tekstet shkollore dhe në këtë mënyrë edhe kjo do të ishte sa do pak një hakmarje vogën ndaj agresorve që kanë ushtruar dhunë, kur fëmijët tanë do të mësonin dhe do të sensibilizonin se çka do të thotë të jesh e dhunuar. Pra ne si shoqëri e kemi për detyrë të integrojmë pa i stigmatizuar dhe të shohim që persona të cilët mujnë me bo shumë, mos të ndihmë vetën në faj, mos të ndihmë vetën se janë të anashkaluar, por ato janë gra shumë të forta, ma të forta se gjitha, të cilat janë përballur me qindra akuza dhe prapë se prapë kanë vazhduar jetën e tyre dhe ta vazhdojmë. Pra ne si shoqëri e kemi obligim moral që ti përkrahim dhe ti mësojmë në përshkolla historinë e tyre. Përmendët që jemi një popull paragjykues. Po. Si do të pritej në shoqëri nëse do të futej në lëndët shkollore, në tekstet shkollore, historia atyre, fati atyre, sidomos në klasat e 11 dhe 12, është koha adekuate për të mësuar për këto? Tek ne kemi pasur problem, ne kemi pasur bërë shumë zhurmë dhe soj përket edukimit seksual të futët në lanë shkollore. Pra normalisht që ndoshta në fillim nuk do të pritet mirë edhe kjo gjë. Mirë po, ne edhim që këto tekste janë për fëmi tanë të cilët janë të moshës adoleshente dhe sa do pak i din disa gjëra. Bëhemi të sinqert, në qofë se i marim statistikat, ne e shohim që sajtet më të klikuara, fatkeqësisht tek ne janë sajtet e cilat përmbajnë pornografi. Pra, 1 milion klikime në ditë kemi në sajtet e tila, dhe askush nuk e ka ngritur zërin që të ndërmerët diçka sa i përket kësaj. Mirë po mërëmi me gjërat e cilat janë shumë të mira për shoqërinë tonë, pra sensibilizimin e të dhunuarve, dhe nuk merremi me çështjet e cilat mund të jenë dhe të shkaktojnë dëme të rinia të cilat janë këto që i përmenda. Pra, janë të moshës mjaftueshëm të kuptueshme, janë të moshës të cilat do t'i zgjerojnë dituritë e tyre më shumë, mirë po, duhet të marrin sa më shumë nga e kaluara dhe në mënyrë të tillë të vënë një drejtësi në vend dhe fëmijët tanë të mos harrojnë se çfarë ka ndodhur, dhe këto gra sa do pak ju nevojitet drejtësi dhe inkorporim në shoqërinë tonë. Sigurisht dhe po besoj që ju tashmë këto rekomandime i keni dërguar në institucionet përkatëse si rekomandime se pse do duhet të futeshin në lëndët shkollore, në tekstet shkollore viktimat e dhunës seksuale.
Aktualisht ne nuk kemi arritur deri në këtë fazë, për shkak që ne një herë si për qëllim kemi pas ta përfundojmë dhe finalizojmë këtë hulumtim, në mënyrë që ne kur të drejtohemi tek institucionet tona të kemi një bazë që në lëndët shkollore dhe fakti që në lëndët shkollore sidomos në ato sociale nuk përmendet dhuna seksuale. Ne kemi përfundu vetëm trajnimet në mësimdhënës, ashtu si që e ceka dhe maherët, në 4 shkolla, në 4 gjimnazë të Gjakovës, ne kemi arrit me mbajt trajnimin me tem stresi, trauma, dhuna seksuale në konflikt dhe dhuna seksuale në baza gjinore, gjithmonë duke u bazuar në manualin të cilin e kemi. Jemi në procedura të monitorimit, përshkak që trajnimi ka viju me pjesëmarrje të arsimtarve njëherë, përshkak që është shumë rëndësi që një spari të njoftohen arsimtarët, që në lëndë shkollore nuk përmendet kjo temë, dhe normalisht që janë bajt shumë trajnime rrëdhë kësaj teme, mirë po në raport me nëzënsit nuk janë bajt shumë trajnime të këti loje. Për këtë arsye, ne jemi shumë të lumtur që kemi arrit me mbajt këtë trajnim edhe me finalizu si një ndër trajnimet më të suksesshëm të Medika Gjakovës, duke pasur për qëllim që djenin cilën e kanë marrë arsimtarët nga trajnimi ta transmetojnë tek nxënësit. Kjo bëhet normalisht me manualin cilën unë përmeni gjatë të kohës, për shkak që ka shumë rol të rëndësishëm në këtë proces, për shkak që gjithë djenin cilët e kanë marrë në këtë trajnim arsimtar, do ta shpërndajnë në 3 klasë të ndryshme, do të mbajnë 3 orë të ndryshme në klasë të ndryshme. Zonja Salia, ju keni hartuar këtë manual, cila është përmbajtja e ti, cili është fokusi dhe si janë mësuar mësimdhënësit që tu transmetojnë këto informacione nxënësve? Manuali është hartuar mbi bazën e gjetjeve të hulumtimit, do të spari është bërë hulumtimi, e pastaj ka si rjedhoi vjen edhe manuali, sepse vjen si nevoj për të trajnuar mësimdhënësit në lidhje me pasojat, do të spari ata në manuali ka vijen e tillë që spari mësimdhënësit njoftohen në lidhje, siç e përmendi dhe Vesa, me stresin, me traumën, me dhunën seksuale në konflikt dhe me dhunën në baza gjinore. Do thotë sepse ne kemi probleme me të dy anët. Prandaj qëllimi është edhe e përmenda që nuk janë vetëm gratë ato që kanë qenë viktima të dhunës seksuale, por janë edhe burrat, janë edhe fëmijët të dy gjinive. Do thotë nuk është përzgjedhur ndonjë person pse është ai, por pse ka qelluar të jetë në vendin e ngjarjes. Ne ka qelluar të jetë aty. Është mirë që ne këta të mbjetuar i kemi në mesin e shoqërisë tonë, ata janë dëshmitar të gjallë të asaj çfarë ka ndodhur, por krejt çfarë ne dëshirojmë të bëjmë është që të vëdësojmë mësimdhënësit dhe nxënësit pastaj dhe shoqërinë në tërësi që të pranojnë sa më mirë, pa paragjykuar dhe pa stigmatizuar këta të mbjetuar të dhunës seksuale. Prandaj them që manuali përmban atë formë që spari ata vëdësohen në thelb për të njohur stresin, traumën, dhunën seksuale në konflikt, pse ndodha ajo dhe dhunën në baza gjinore. Dhe pastaj, këto njohuri në mënyrë të matur dhe të dinitetshme, si mësimdhënës të bartin tek nxënësit në mënyrë që nxënësit të njohin këto trauma, të njohin pasojat e tyre dhe të mos ua bëjnë edhe më të rënd jetën të mbjetuarve të luftës, të mbjetuarve të dhunës seksuale, cilë mund të jenë në mesin e tyre, familjar të tyre, dhe ndoshta ata edhe nuk e din. Pse po e them nuk e din, po du me përmand vetëm si element faktin që nga rreth 20.000 të mbjetuar të dhunës seksuale që ka Kosova, shikoni për të marrë reparacionin ose pensionin që u takon, deri tani nuk kanë aplikuar as 2.000 vet. Tash i krahasojeni dhe thotë këtë numër me numrin e të mbjetuarve të dhunës, të thotë ende ekziston frikë me cilën jetojnë këta të mbjetuar të dhunës seksuale që të tregojnë të vërtetën e tyre edhe para familjes edhe para shoqërisë, sepse ndihen të turpruar, ndihen në fajin, ndërkohë që as nuk kanë fije turpi, nuk duhet të kenë sepse nuk është turp.
Ata thjesht janë përdorur, po e them si arme luftës, asgjë më shumë, cilin nga një ka mundur tjetë në atë vend, në vendin e ngjarjes, dhe as nuk është turp, dhe as nuk kanë faj, dhe ata të mbjetuar kanë nevoj për ndihmën tonë, për mbështetjen tonë, prandaj po them, gjithë fokusi ynë është që ne të përgatisim shoqërinë për të pranuar këtë të vërtetë dhe për të ndihmuar këtyre personave. Zonja Kryeziu, keni menduar që të vazhdoni me trajnimin e mësimdhënësve përveç këtyre katër shkollave ku deri më tani e keni implementuar këtë projekt? Normalisht që ne kemi përsunim të vazhdojmë, mirë po një herë kemi këtë cikl të trajnimeve cilin e përfshin një nga aktivitetet e projektit ton, po duke marë parasysh që është mirë prit nga gjithë arsimtarët cilet kanë qenë prezent në trajnim, normalisht që ne vetë kemi fillu me diskutu që ndoshta është mirë me u hap kjo si teme dhe me vazhdu edhe me qytetet tjera, me po që njerës të tilë, grazë tila ose burat cilet ka përjetu dhunë seksuale gjatë luftës, janë njerës si ne, vazhdojnë jetën, po thjesht e bartin me vete një bar, cilë ndoshta nuk janë të gatshëm ta flasin për para njerëzve. Pra ndaj ne duhet i pranojmë ata si pjesë të shoqërisë, pa para gjykime, në mënyrë që edhe ata të vazhdojnë jetën normal dhe të tregojmë që ndoshta ata janë edhe matë fortë se ne. Edhe janë. Zotri Bajshori, sa është rëndësishme që profesorët, mësuesit, të flasin zënësve për këtë fakt të venditonë? Unë gjithmonë thëmë që familje është baza e gjithë gjëje. Mirë po fëmija pas shoqërizimit familje, si shkollë dytë e ka shkollën. Pra më si në vëndësit i shesë si prind të dytë. I respektojnë i ndëgjënë se që farë thuhet. Pra shumë rëndësi që të ketë bashkëpunim mes mësim dhënësve edhe prindve saj përket kësaj çështje shumë të ndihshme. Pra duhet që edhe prindrit edhe mësim dhënësit të transmetojnë, të flasin me fëmijët, ju shpjegojnë situatën, si ka qenë lufta, që ka kam përjetu këto viktima, cilët Salia përmendi dhe me thonë është vetëm një numër shumë i vogët e cilët janë deklaruar, dërsa është numër e shumë fishme i madhë të personave të padeklaruar, si ndinë ato vetën, qëfar mund të bëhet në qofë se mbyllësh në shtëpi, shëndrosh në një tip introvert, ki angst, stres, depresion, dhe në shumica ndoshta prej tyre mund të përfundojnë edhe me keq se kaq. Pra shumë e rëndësi që mësim dhënësit së bashku me prindrit tua shpjegojmë fëmijëve qartë se çfarë ka ndodhur, të mos i shohim, t'i shohim si persona normal, mos t'i shohim edhe me atë keqardhjen se çfarë ju ka ndodhur këtyre, se në këtë mënyrë edhe i stigmatizojmë në një farë mënyrë, i bëjmë të ndihen keq. Pra t'i marrim si gra shumë të forta, pra grat më të forta që ekzistojnë në shoqërinë tonë, janë kjo kategori, dhe t'i marrim si persona të cilët ta vazhdojnë jetën normale, të shkollohen, të punësohen, pra thjesht ato janë sot, do me thonë gra, të cilat mund të dhojnë kontributin pa undi inferior ndaj shoqërisë, se mund të stigmatizohen apo të paraqykohen nga shoqëria. Pra shumë e rëndësi bashkëpunimi prind mësim dhënës. Sigurisht është një temë e cila do në shumë për me u trajtu, por jemi krejt ka fundi i kësaj bisede, do doja të flisja për fund për atë se do t'i dërgoni këto rekomandime në Ministri të Arsimit dhe shpresoni që do të merren parasysh kërkesat tuaja? Ne kemi atë për qëllim. Qëllimi është që të paktën të ndërhyjmë në tekstet shkollore, nuk është 100% e sigurt për shkak që duhet kohë për me u shqyrtu, miratu gjitha ato rekomandime që do t'i dërgojmë ne, por do të ishte e nevojshme dhe do t'a japi maksimumin tonë si shoqat në bashkëpunim, ndoshta edhe me gjitha shoqat atë cilët punojnë në këtë drejtim, që të paktën në një kapitull të përmendet dhuna seksuale gjatë luftës, e cila është përdorë si armë. Kjo për shkak se, sidomos në shkollat e mesme, ku të rinjt e pësojnë një transformim në karakterin e tyre, besoj që është shumë e nevojshme që ata të kenë informatat të tila dhe nuk është adekuate që gjdo gjenerat e cila ka kalu diri tash të mëset e informuar për këtë tem. Ne kemi informata shumë për vrasjet cilat janë bo gjatë luftës dhe është tem që trajtohet më shumë se sa gratë cilat janë dhënu gjatë luftës. Kjo ndoshta edhe për shkak mentalitetit edhe popullsisë që e kemi, po është shumë rëndësishme që tash kohënat kanë ndryshuar edhe ne duhet me i pa ato si gratë më të forta, cilat përmes tyre ne edhe sot
përmes vujtjeve të tyre, lëtëve që i kanë derdhë ato edhe angthi, traumë, stresi që ato e përjetojnë edhe balafaqohen, sidomos ne si shoqat balafaqohemi çdo ditë me problemet e tyre, është mirë që të jenë të gjithë të informuar se lufta ka pasur pasoja, ka pasur dhe ka ende pasoja cilat besoj që do të jenë edhe shumë vite prezente me ne. Zotë Bajshori, do duhet që në tekste shkollore të flitej për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Më herët, a është pak vonë dhe a duhet të presim edhe shumë gjatë? Une sincerisht i përgëzoj kolegët që kam bënë një punë shkëlqyeshme dhe është dashur shumë herët që në këto tekste të jenë edhe këto temat e cilat i diskutojmë sot. Mirë po, prapë se prapë është më mirë të fillojmë tash, se sa të lajmë edhe më vonë në këtë mënyrë prapë na ikin gjeneratat, duke u rritur dhe duke mos qenë shumë të informuar me atë se çfarë ka ndodhur realisht. Pra, është një shkrimtar i famshëm, pra Ernesto Sabato, e ka një thënie e cila thotë që i vdekur i vdes një herë, i zhdukuri dhe dhunuara vdesin çdo ditë. Pra, duhet të shohim se çfarë përjetime kanë pasur edhe është me kat që të mos të mësohet në shkolla një diçka që ka ndodhur realisht dhe fëmijët tanë pra të mësohen që në të armen, në shoqëri, të pranojnë personat e tillë si persona normal të shoqërisë. Pra dhe ato janë sikur ne, vetëm si janë shumë atë porta se ne. U ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për kontributin për këtë temë, për këtë kategori shumë të ndjeshme aktualisht në vendin tonë. Sigurisht po besoj që do të takohemi kur në tekste shkollore të finalizohet kjo kërkesë juaja. Shpresojmë. Falenderoj shumë.